Përshëndetje miqtë e mi marakli. Po bëjmë ca shartime rrushit. Është 24 mars. Jemi këtu në Peshkopi, qytet. Në Marakliu do i bëjmë këtu një 20 rrënjë rrush. Dhe po vazhdojmë. Edhe ndërkohë një po e demonstroj edhe për ju që jeni marakli kësaj fushe e pastrojmë dhe i heqim lëkurën e vjetër, i heqim pra lëkurën e vjetër siç e bëra unë këtu. Shihni, do e bëjmë kështu, kalemit. Edhe do e vendosim. Gjithmonë siguroheni ta sprefni mirë kalemin. Si e vëmë këtu. Këto nuk kanë nevojë për pikë, se duhet përdorish pikë, se janë të vogël. Shih, me zor merr dy kalema. Ja. Hop, e çojmë 0 0 këtu. Ja. Po ta shohish. Ja pra, shive, sa mirë është puthit aty. Shive. Edhe tjetra. Pra, shive. Ta shohim në thikën ose kështu të shkej gishtit zero atë, ja. Kështu. Shive. Si, i vem pipat e shtrëngojmë njëherë me plastikën e tij që është direkt për shartim, i shtrëngojmë pipat mirë, ja. Ja. Mos na lëvizin. Pastaj do i vëjmë argjilin që unë e përgatis vetë, është natyral, ja. E shtrëngojmë njëherë mirë me këtë plastikën, mos na fusë të në shumë. E shtrëngojmë mirë me këtë, ja. Plasmasin këtu. Shi do t'i vëmë pak argjil. Ja. Pak argjil. Ja. Argjil. I vëmë argjil. Kjo është llaq. Ja. I vëmë se kjo e ma freskët. E ma freskët, e ma super. Pas kësaj, do t'i vëmë prap një beze tjetër. Ta mbështjellim me bezë, ja. Një e bëjmë më të gjatë që ta çojmë rreth e rrotull. Shifni. Shifnja, mësonja, bënja vetë kush është pak marakli, sepse është mirë ta bësh vetë. I vëmë një kështu. I vëmë këtë polestrën. Ja. Sipër llaqit. Pastaj do mbështjellim me këtë rreth rrotull. E kam mësu këtë profesion që fëmi, nuk është se kam maru shkollë. Kam pas babajn specialist rahmet shpirti, nga ai e kam marrë që fëmi. Ja, e shtrëngojmë, shtrëngojmë, ja, shumë e lehtë. E lidhim, e lidhim dy herë që mos na liroj, edhe do i vem prap një plastik sipër. Do t'i vem dhe një plastik për siguri që krijon bulëza dhe ajo. Ja, i vëm të shi nga kjo ngjitësja. Ja. I vëm nga kjo ngjitësja dhe kjo është. Ja. Si ki, kemi bo. Ej miq, jam ke Tani, është një marakli shumë i fiksuar pas pemëve, po i bëjmë këto rrushët këtu, kemi ndru varietetin gjithë këtij rreshtit, rreth 20 rrënjë rrush, i kemi bë tamam për marakli, Tani të shkojnë mbarë. Qofshin durët tura, e valla. Zoti bereqet, për gjithë maraklit i bëjmë këto video, sepse gjithë e kanë qejf frutikulturën, respekt.